Qetësia që të përcjell një peisazh i tillë me gjelbrim, me fëmijë që luajnë në sfond, është e adhurueshme, por në kokën e saj, kur po studion lëvizjen e radhës, po ndodh një betejë e vërtet. Kampionja e shahut, Claire, edhe pse vetëm 14 vjeç, tashmë jetën e saj e ka të lidhur ngushtësisht me një tabel shahu dhe gurët që lëvizin mbi të. Tani e mbyllëm lojën bash. S'ka më çet lëviz. Jam me Claire Çakun. Claire është një shahiste. Mund ta keni parë në prokronika, po për të bërë një intervistë, ndoshta me të ashtu siç do doja unë, nuk është se e gjeta dot gjykundi. Kështu që zgjodha të gjej aty mes fushës bardhe dhe zi, mes gjelbërimit rreth rrotull për të bërë një intervistë bashkë me Claire. Claire, ti e ketë lidhur jetën tënde me shahun. Po. Besoj e ke kuptuar tashmë këtë gjë. Po. Të pëlqen? Po, shumë. Tani shahu është bërë një pjesë e jetës time, një pjesë e përditshmërisë time, edhe unë një ditë pa shah e konsideroj si një ditë të shkuar kot. Vërtet? Po. Është kaq e rëndësishme domethënë. Po. Si e ke ti ditën tënde? Ja, shumica ditës time është ose duke u marrë, ose kur jam në shkollë, ose kur jam duke bërë detyra në shtëpi. Dhe në pjesën e lirë që më ngelet, merrem me shah dhe të studioj ditë për ditë. Kur thua në pjesën e lirë, sa kohë të lirë ke ti gjatë ditës? Më ngelen për shah rreth një orë e gjysmë ditë për ditë. Pjesën tjetër më pas e marrin studimet. Po. Ke ti një lëndë preferuar? Në shkollë, po, më pëlqenë shumë lëndët shkencore, si për shumë matematika, më pëlqenë shumë, edhe fizika, që janë dy lëndët më të që më pëlqenë shumë. Po, shahu kërkon shumë dedikim. Po. Mund të të lë shahu pak mbrapa me mësimet në njëherë? Ka ndodhër. Në njëherë janë edhe mësimet që lejnë shahun, po, për shembull, kur mungoj që shkojnë në ndë një kampionat ja shtetit, mund të humbë edhe 2-3 javë shkollë, që më duhet shumë, kur këthejmë nga kampionat, më duhet shumë kohë me mësime, se për ndryshë ngellim shumë brapa. Ku ke lindur ti? Ku? Më kam lindur në Shkodër. Në Shkodër, ke jetuar në Shkodër për sa vite jetove? Kam jetuar 7 vite e gjysëm. 7 vite e gjysë. Po. Dhe më pas erdhe në Tira. Po. Klasën e parë ke bërë në Shkodër? Po. Apo ke bërë në Shkodër? Po, edhe gjysmën e klasës dytë, pastaj erdhë. Gjysmën e klasës dytë. Të pëlqen Shkodra apo Tirana më shumë? Edhe këtu është shumë bukur, po them drejtën ka marr shumë malli. Të merr malli për Shkodër? Po, po. Çfarë të merr malli për shkak të Shkodër? Po, aty isha mësuar me qytetin, domethënë është një pjesë e imja, edhe atë kur sa herë që shkoj aty ndihem shumë mirë, ndihem e ndjej veten mirë. Po Tirana pse nuk të pëlqen ti? Po nuk është se nuk më pëlqen, se këtu kushtet janë shumë të mira. Po thjesht qyteti lindjes nuk s'ka si qyteti lindjes. Nuk ka si gjithë krahasuar? Jo. Po dashuria për shahu si lindi? Atëherë kam lindi kur isha rreth 8 vjeçë. Edhe më përpara, pa atëherë fillova të studioja unë seriozisht. Kur erdhe në Tiranë. Po, po kur erdhe në Tiranë, edhe unë shifja gjyshin kur luante, sa i luante në internet shumë. Edhe unë u bëra shumë kurioze, edhe duke e parë ditë për ditë në tërhoqi edhe fillova ta luaj. Po çfarë të tërhoqet tek shahu? Çfarë të pëlqen? Çfarë i pëlqen mendon ti një fëmijë në fillim kur shikon shahun? Kur shikon fushën e shahut, shikon këto numrat, shikon shkronjat, edhe shikon dhe këta gurët. Është loj shumë kreative, edhe shumë kompetitive, edhe shumë fëmijëve mund të pëlqejë për shembull kompeticioni, sepse është në vetvete një loj shumë e bukur. Po ti mund të ishe bërë për shumë atleta, mund të ishe bërë artista, peshngritëse. Ka shumë arsye, do ka shumë gjëra që po, ti mund të ishe. Po, kam provuar shumë sporte të tjera, kam edhe pasione të tjera. Po pasioni kryesor që unë nuk e heq dot është shahu. Nuk e di, thjesht ka ardhur vete, kupton se e ndjen veten, aty ku është pasioni me i madh. Ku mendon ti që e kupton një fmi që këtë gjën e ka pasion? Diçka e ka pasion? E po e kupton, sepse për shembull në qëse rrip një ko, pa e
Për shembull, nëse rri një kohë pa luajtur shah, le të themi që ka mendon që ka pasion shah, do vetë që të shkosh përsëri dhe ta luash, do të thënë nuk rri dot pa e bër. Kurse një sport që nuk e ke aq pasion, mund të rrish edhe shumë kohë. E kuptoj. Nuk të sjell dëshirë, domethënë. Po, po, po. Nuk të mungon. Po. Cili është guri yt i preferuar? Të them guri im i preferuar është mbretëresha. Mbretëresha. Po, po. Okej. Okay. Po është një përgjigje e gjithë shahistëve kjo apo? Varet nga personaliteti ose nga... është mbretëresha për të. Çfarë ka mbretëresha? Dhe veçanë si pas te. Te është një gurë që më pëlqen shumë, sepse e mendoj veten, për shembull kur dua... Kur ta mendoj veten si për shumë si një kampion në shau, e mendoj dhe mendoj veten si një mbretëresh për në vetë. Okej, dhe të pëlqen kjo ideja po, të qenërit mbretëresh? Po. Mhm. Ke patur ti ndonjë film vizatimor të preferuar? Kam patur shumë kur kam qenë vogël, por tani nuk është se i mbaj mend. Tani nuk është se kam shumë kohë, po e vogël shifja shumë. Okej. Okay. Domethënë ti tani nuk është se ke shumë kohë për të parë filma jo, apo. S'kam. E ke parë këtë serialin Queen's Gambit? Po, po, atë e kam parë para disa vitesh, domethënë që kur doli, e pash gjithën brenda një dite. Të pëlqeu shumë? Shumë, po. Çfarë të pëlqeu atë? Gjetet përbashkëta ti me atë personazhin? Po. Çfarë gjetet përbashkëta? Pasioni i madh për shahun, talenti, patjetër ajo ishte talent shumë i madh, sa e doli dhe kampione bote brenda disa muajsh, vitesh. Po, përse prapë, shoh pasionin, shoh përkushtimin, dhe më të nështë si një serial shumë motivuas për mua. Ajo për shumë ka një moment që mua më duket shumë i bukur në film, ku sheh nga tavani për pare se të flej gjumë dhe mendojnë gjatë gjithë kohës fushën edhe gurët që lëvizim. Po. E keti këtë gjë në imagjinatën të ndë? E kam, po e kam kryesisht para se për shumë të shkojnë në një kampionat, mendoj pozicionet të ndryshme që mund të ndodhi në loj. Ata e kam vetë, bides kam parë dhe nëndra. Ti parë dhe nëndra duke luajtur shah? Po, po. I shikon nëndrat me shah? Po. Kë ke parë nëndrë duke luajtur për shumë? Vetën, nuk mbaj më në lojtarë të ndryshme, kam parë në shumë kampionatet ndryshme, po kam parë lëra që mund të ndodhin, do të thënë lëra tamam. Ke parë vetëm ndonjëherë duke u shpallur ti kampione e Europës? Po. E ke parë nëndër? Kam parë edhe bote, se tani ajo që dua të arrij për momentin. Edhe bote e ke parë nëndër? Po, po. Po thonë që ëndrat të realizohen. Po. Po shpresojmë. Çfarë ka ndryshe mendon ti mbretëresha nga mbreti? Sigur. Mbreti është ai guri që duhet mbrojtur gjatë gjithë lojës, edhe me mbret nuk mund sulmosh. Kurse mbretëresha është ajo që mund kapi më të mbretin. Do të thënë është ajo figura kryesore që bën strategjitë me të cilën duhet për të kapur mat, për të bërë strategjitë, për të fituar figura, për të hëngër. Është figura kryesore e sulmit, kurse mbreti është thjesht ajo që ai që duhet mbrojtur. Po ushtari nuk të pëlqen? Edhe ushtari, po ta shikosh psikologjikisht, ka një shprehje për shembull që mund të duket shumë i parëndësishëm. Do të thënë duke sikur nuk ka rëndësi, po kur gradohet, bëhet mbretëresh. Pra kthehet në figurën më të rëndësishme në lojë. Rëndësishme. Kështu që ka potencialin, do të thënë thjesht duhet përdorur mirë. Ajo çfarë kuptova gjëja e parë për shkakun që kuptova nga ty është që ti luajte me gurët e bardhë. Po. Pra mbajtë gurët e bardhë, jo gurët e zi. Pse zgjedh ti gurët e bardhë dhe jo gurët e zi? Apo ishte rastësi? Jo, ishte rastësi, se me të dyja jam shumë mirë. Madje kur kam qenë vogël kam pasur më shumë fitore me zezat. Vërtet? Nuk e di. Ke pas numruar fitoret e tua? Janë në internet. Është një program, do të thënë, secili shahist ka atë, si të them, profilin e vet, profilin e tij, po. Që tregon statistikat. Nuk e kam aty të gjitha lërat, po në shumë kur kam qenë vogël aty statistikat ishin më të mira për të zinj. Ku shkove në kampionati për herë të parë? Për herë të parë kam qenë në një kampionat që kam bërë në Shkodër, edhe ishte një kampionat shkollash. Okej. Okay. Edhe sa vjeç ishe aty? Aty nuk i kisha bërë 8 akoma, ishe 7. Edhe unë isha në klasë të parë, edhe do konkurroja me klasat e 5 dhe 6. Edhe thash, nuk prisja që të fitoja, po u futa për qef. Aty, unë fakt e fitova. Edhe mora kupën e parë. Pra i mundet gjithë të klasës e 6, 5 dhe 6? Po, po. Edhe aty e kuptova që e kam shumë pasion edhe ishe shumë motivuese për mua që ta vazhdoj së sport. Ti në atë kohë, studiojë ndonjë libër shahu, shihe ndonjë lojë shahu në internet apo isha shumë e vogël për ta bërë këtë gjë? Luaja në internet, nga që më kisha mësuar gjyshi. Po. Po libër jo, akoma nuk isha e njohur. Nuk isha e njohur me libra.
Gjyshi jeton? Jo, ka nduar jetë, po. Sa vita? Në 2021. Ti qënë shumë e lidur me gjyshin? Po, shumë. Për sa kohë që të ka mbajtë edhe këtë pasionin? Po, po. Ti si... nga mendojnë që ke marrë më shumë, nga mami, nga babi, apo nga gjyshi? Për zirat dhe gjitha nga pak. Po, shau është më shumë nga mami edhe gjyshi, se dhe mami ka pas luajtër e vogël. Edhe mami ka pas luajtër, shau? Kurse babi tani ka filluar nga unë. Babi tani? Po. Luan ti me babin? Kam pas luajtë dikur, po tani nuk do më se mërzitet se rrafë. E rrë babi, në? Po, po. Po, gjyshin e ke pas mundur? Në fillim, jo, po më vonë, po. E ke mundur? Ke arritur ta mundesh? Po. A ishte kjo një të tregues që ti ke avancuar në loj? Po, po, se e shifja gjyshin si një lojtar shumë të mirë. Mm-hmm. Edhe kisha si pikë kështu për ta parë që ta avancoj sa më shumë. Mm-hmm. Po, edhe... me mamin ke luajtur sa? Jo, me mamin jo. Me mami luan motra, mami di, po tani nuk është se është marë. Pas pa. Klasës 6 e ka pas lënë si sport, nuk është marë. Dhe nuk është marë më, a? Pa. Pra ka mendojnë ti që shahist lindë apo bëhesh? Unë e mendoj që shumë rëndësishme është kombinimit të dyjave. Pra duhet dhe talenti për të arritur diku, po talent pa punë nuk ka. Okay. Më i mirë është një person që punon shumë, sesa një person që ka talent dhe nuk punon. Mm-hmm. Kur bashkon të dyja pasaj është... Super. Çfarë mendon ti përpara se të bësh një lëvizje? Mendoj për lojën që dua të zgjedh bëj, për shembull dua të luaj një lojë të hapur, një lojë të mbyllur. Çfarë planesh do ndjek? Mm-hmm. Ndonjëherë thjesht e marr lehtë, do të thënë thjesht përpiqem të luaj mirë edhe pastaj të shkoj loja siç shkoj. A duhet ta vrasë mendjen një shahist? Po, tani varet nga loja, se ka loja edhe shumë të rëndësishme, për shembull kampionate e vras shumë mendjen. Do të thonë harxoj dhe kohë me përgatitje përpara ndeshjeve. Mm-hmm. Kurse lojrat që janë për shembull loja më të shkurtra, nuk bëj plane, thjesht luaj. Si stërvitet një shahist? Nëse për sportin e kemi kuptuar, për shembull nëse për një sport fizik e kemi kuptuar, do vraposh, do bësh palestër, ke një regjim ushqimor, çfarë regjimi ka një shahist? Në përditshmëri shahisti duhet harxhoj kohë, duhet alternoj librat edhe lojrat, mm-hmm. sepse për të mësuar ato që ke parë në libër, duhen bërë edhe praktike. Mm-hmm. Po për të stërvitur, stërvitesh shumë. Rrin ndonjëherë edhe pa gjumë? Më ndodh, po më ndodh se edhe unë shaham përgjithësi e bëj para gjumit, se mos i marrim mësimet. Mm-hmm. Po ndodh edhe që ta ke mendjen për shkak të një pozicioni që nuk e kam zgjidhur. E kuptoj. Edhe më gjelë të mëndi aty. Derin qëfar ore ke qëndruar zjuar për shumë, për të dhënë zgjidhje? Po, më kem qëndruar edhe një orë aty duke me mënduar, edhe një herë kur nuk duhet dhe të më thje shkoj e shof. Shkoj të marrë një fush të bëj. E kuptoj. Qërë do të thuash merë një fush? Merë një fush edhe më ndosë pozicionin. E pse, ti ndërko po më thua për lojrat që ke në mëndje? Po, po, se në kam mëndje. Për shembull, e kam në mendje ato pozicione që duhet mendoj, por kur nuk arrij të gjej një zgjidhje, marr e bëj në fushë, se praktike ndoshta dhe e gjej. A ke një shahist preferuar? Kam, fakt është femër. Mm-hmm. Idulli im nga shahistët e ka emrin Judith Polgar, edhe është femra më e mirë në të gjitha kohërat në shah, edhe është motivimi i madh për mua, se zakonisht femrat edhe meshkujt luajnë në kategori të ndryshme, sepse në përgjithësi, meshkujt kanë nivel më të lartë, nga që ka dhe më shumë, dhe dalin dhe më shumë talente pa tjetër, ka të bëjë dhe numëri. Po ajo ishte një nga shahistët që më ka motivuar shumë, sepse ajo luan të dhe me meshkuj dhe i rrifte, mjeshtra shumë të mdhej. Edhe shpresoj që të arri dhe onë, nuk e din që të arri. Meshkuj? Po, mjeshtra të mdhej. Mjeshtra të mdhej. Që tani, për shembull një nga rezultatet e mia më të mira, përveç kampionatit Europian e këto që i kam fituar me femra, ka qenë kampionati Ballkanik që fitova, që nuk është fitu asë një herë edhe për djema dhe për vajza, nga një vajzë, edhe unë e fitova. Dhe ishte hera e parë. Sa vjeç isha? 12. 12 vjeç? Po. Pra 2 vite që nga fitore jote po, po. E Ballkanit. Po. Qëfar i dhurohet një shahisti? Atëherë, dhurata ideale, për shembull dhe ishte pa tjetër literatura, është një gjë që i pëlqen shumë gjithë shahistëve. Flas tani, ti kur e mendon vetë, aha? Mund të pëlqejë shumë, duhet të thënë një dhuratë që më ka pëlqyer shumë ka qenë kjo fusha. Pse? Kjo fushë. Se janë ngurë shumë simbolik, edhe më pëlqejnë shumë. Sepse janë ngurë që janë shumë të rrallë për momentin, edhe janë përdorur në Olimpiadën botërore në Rusi në 1992-shin. Mm-hmm. Edhe rastësisht i mora, thjesht më sollën dhuratë.
edhe më pëlqeu shumë. Po si e morë rastësisht? Do të thënë nga më dhuruan një person i familje, më dhuroi një person i familjes, që kishte një fush, edhe unë po shifja se duke i fush jo e zakont. Po. Edhe kur po kërkoja në internet, doli kjo fusha, edhe mora vesh që ka qenë përdorur në mosk. Edhe nuk e di se si ka përfunduar dhe një person. Kjo është një kujtim shumë i bukur. Domethënë duhet gjithmonë një shahisti të dhurosh një fush shau edhe gur. Apo bëhet pak e bezdishme? Po jo, do të thënë këshu gurë është simbolik, të janë bukur. Një gjithë veçantë, se, po, një gjithë veçantë, se këshu gurë është normal, kemi gjithë. Okej, okay. Është një sport me kosto, shahu? Si do, do sakrifica shumë. Si 14 vjeçare. Do shumë sakrifica, se do përkushtim të madhë, do regjim. Po, ka edhe anët shumë pozitive, përveç tyre anëve që duhet lodhja dhe përkushtimin shumë i madhë, ka anët e bukra, sepse ku ka gëzimin më se të fitosh një kampionat, marrësh një kupë. Edhe një gjë shumë e bukur tjetër është që kur shkon në kampionat e viziton dhe shumë vende. Pra kam qenë, mund kem qenë mbi 20 vende jashtë Shqipërisë. A, vërtet? Në Europë, në botë, kudo. Dhe të pëlqen edhe të thosh? Shumë, po. Ku do kishe ti dëshirë të shkoje, për shumë? Që se ke vizituar? Do kishe që e shkoje në një vend në Amerikë, edhe me ndoj që mund të shkoj këtë vit, ndoshta. Dhe nga ishujt në Europë, që janë vende shumë bukra turistike, ose për shumë dhe në Spanjë kam qef të shkoj. Spanjë? Se nuk kam shkuar akoma. Nuk e qenë asnjëherë? Me një turne e shau, po se nuk duket vend që kam qef të vizitoj. Po do që të shkosh për një turne e shau, apo do të shkosh si vizitor? Për një turne, se... Ashtë... E kam përvuar, do të thëmë, kur shkoj në një hotel edhe nuk jam me kampionate, më bëhet pak e mërzitshme, se zakonisht kur shkoj jam në aktivitet. A një gjithë kohës, po. A takoheni me shahistat të tjerë për shumë? Po, po. Takoheni? Po. Flisni me njëri tjetërin shahist të ndryshëm nga gjithë bota? Po, tani varet, se kryohen për shembo shëqerit, brenda të të shalë, edhe unë kam shumë shoqe që janë nga vendet ndryshme të botës, edhe këshu po, flasim, kur jashtë ndeshime pa tjetër. Janë bisedatua ja për shumë për shahun? Po, po. Janë për shahun, po. Dhe më kaj shumë të apasionuar në basë po. Shahun. Interesante. Po nga lojtarët të djemë, cili është i preferuarit? Është një rus, që ka, janë e ka emrin, po mbimin e ka shumë gjatë, edhe të pështirë se kam fikse nga troem, t'ja them, po nuk është akoma kampion në bote. Aji po është një nga lojtarët që kam ndjekur më shumë, edhe si të them, pëlqen shumë stili lojës. Okej, okay, ti ke një stil loje? Kam disa loje stilesh, po kam një stil të veçantë që përshtatem. Në një herë mund të shkoj shumë për sulm, ndo, dhe ato lojrat kryesisht i fitoj. Kurse në një herë jam loj pozicionale, pra kur janë lojrat e mbyllura, unë thjesht kam një strategji, dhe do të nuk ka një gjë aktuale në loj, se loja është e mbyllur, po kam një plan në të ardhmen, për shembull dua të bëj këtë, atë, edhe këto janë lojrat që zgjasin më shumë. Kush e ka shpikur lojën e shahut? Lea e shahut është shpikur në Indi, nuk e di a ka një person që është shpikur, po si sport aty. Aty? Cile është guri që nuk të pëlqen? Aq shumë. Tani, unë me gjithë mundohem, po me guri që kam pasur më shumë probleme, ka qenë kali. Pse? Nuk e di në i herë, manovrat që kam bërë, më kanë prishur komplet gjithë lojen, kështë tani po mundohem të reguloj. Edhe ta të lujë më mirë. Sepse kali në fakt, për gjithë ata që nuk e din, lëviz në formë loja. Po, po. Po, ka manovra më të komplikuara. Për shumë, fili e ka diagonalisht, ka reze më gjerë, kurse kali është pak më i vështirë për të manovruar. Po tora? Edhe tora të bëlqenë shumë. I kam përdorë në lojra shumë bukra. Për të sëlmuar, do a thënë dhe figurë shumë e mirë, do a thënë dita manëvroj. Sa është loja më gjatë që ti ke luajtur në njëherë? Ka zgjatur rreth 7 orë, kam pasur disa lojra të këtila. Një nga lojrat ka qenë në kampionatin Europian të femrave, në kupën e klubeve, do a thënë që kam qenë me skuadra. Edhe ishte loja fundit që kisha ngelur, edhe zgjati shumë. Lojrat të tjera kam pasur në kampionatin Europian. Pse është koha e rëndësishme në një shah? Tani, në qëse, pa tjetër që duhet koha, se në qëse dhe ishte pa kohë, bëhet me mërzitshme. Edhe kur ka kohë, ka një motiv përqëndruar i përqëndruar aty se ke dhe kohë. Ma di kohë është ndarë në tre disiplina. Për
që kanë bërë për çdo shaj, se ka disa që duan të luajnë shpejt, disa që luajnë avash. Disiplina është disiplina e standardit, që kjo është koha 1:30 ose edhe më shumë në disa kampionate. Mm-hmm. Është koha e rapidit, që 15+10, 25+10, 10+5, do të janë kështu lloje kohësh. Mm-hmm. Edhe disiplina e blicit, që mund të jetë 3+2 ose 5+3. Këto janë minuta. Më të shkurtrat, po. Mm-hmm. Që ti duhet lëvizë shumë shpejt. Po, po. A ke luajtur ndonjëherë me ndonjë shahist më të madh se sa vetja? Më të fort? Pa. Po, shumë herë. Mm-hmm. Madje kam mundur edhe shumë mjeshtra të mëdhej. Edhe në fushë, edhe në internet. Edhe në fushë, edhe në internet? Po. Ku i ke takuar, çfarë moshe? Këtë vit për shembull kam mundur rreth 3-4 mjeshtra të mëdhej. 2 i kam mundur në kampionatin evropian të Rapidit. Çfarë moshe? Të dyja kanë qenë mbi 40. Mbi 40 vjeç? Po. Shajiste me shumë eksperiencë që kanë luajtur edhe për kampione bote. Mm-hmm. Edhe për shembull njëra ka është emër shumë i njohur. Edhe kam luajtur edhe me dy të tjerë në internet. Çfarë ka thënë ajo mbasi përfunduat lojën? Ajo ishte përzitur për veten, sepse folo. Nuk folo çfarë? Po, po, se nuk është zakonisht nuk flit, nuk flasim me kundërshtarët pas ndeshjes. Sa nuk flisni? Ndeshjet kur shkojnë shumë gjatë, për shembull thjesht do tikësh direkt. Mund të flasësh ditën tjetër për shembull për ndeshjen, po ndodh edhe kjo që për shembull je shumë i mërzitur edhe thjesht do tikësh. Edhe largohesh. Po, nga sala. Edhe pse ishe në moshë më të madhe ajo? Po. U larguan, nuk përshëndetis, nuk dha as dorën? Jo, dorën e jepet patjetër kur dorëzohesh, edhe kur fillon loja. Po, iku direkt. Ti vet kur humb. Po. Largohesh ashtu? Po, është pse nuk është skeçat bësh aty gjithsesi se nuk flet dot. Nuk flet dot në sallë, se janë të tjerë duke luajtur. Po iku që do të thonë gjithë ikim që të përgatitemi për ndeshjen tjetër, edhe moralisht. Mm-hmm. Edhe kështu për të qetësuar pak. Po pse konkuron një moshë më e vogël edhe me një 40 vjeçar në shah? Po, po, në kampionatet open që janë për çdo moshë. Që janë për çdo moshë. Po. Është një sport shahu që sjell të ardhurat? Si mendon ti? Po për momentin nuk kam shumë informacion, po për shahistët e rritur, për shembull kampionat e botës kanë të ardhurat shumë mira. Po janë vetëm një pjesë që marrin, mund të marrin të ardhurat për të jetuar, pa bërë një punë tjetër. Qartë. Kurse një shumica e shahistëve duhet të kenë edhe një punë tjetër që të jetojnë mirë. Të ka ardhur në një ftesë nga shtetet e tjera për të përfaqësuar? Për momentin jo. Mm-hmm. Do të bëj si lëvizje? Jo, nuk më ndojë, në duhet luaj me Shqipërinë. Do duhet luaj me Shqipërinë? Po, po, edhe kur të rritëm. Okej. Okay. Shahu është një sport i cili në fakt ti mund të harrohesh atë. Dhe edhe mund mos të hash po. Për orë të tëra. Po. Ke qëndruar për ngrënë? Po, po, kam qëndruar. Po, zakonisht një lojë shahu marrë një ushim të vogël sa për energji, për shumë çokoladë ose banane, mm-hmm. që i ha për shumë, kur jam një pikë që jam e lodhër, mund ta ha, se mi jep shumë energji, mm-hmm. po ka ndodhur raste edhe që i kam marr, po i kam harruar fare. I ke harruar fare? Kam, po. Edhe këto ushqime më pëlqejnë shumë, këto si picat e këto. I ke qef? Po. Po normal, se 14 vjeçar. Po. Ani edhe ne i kemi patur qef. Po, po jam mësuar shumë me regjim, nga që kur shkoj në kampionat duhet ha dhe shëndetshëm patjetër. Okej, okay. Pse ka një regjim ushqimor? Ka, ka, po. Për kampionate, për shembull? Ka, po që në truri, do më thonë në formë. Për shembull, qërë? Ushqimet? Po, to, këshu, perimet e këto. Vërtet? Më sugjerojnë, do më thonë, personit me cilin në vi. Për shembull, kur kam shkuar me gjyshen, ajo më mbush të pjatën plot. Unë të shtë i kam shumë qef. Perimet, nuk i ke qef. Jo. Edhe gjysha ta mbush pjatën plot. Plot. Po ti ke qenë nga këto fëmijët për shkakun se shohim ne këtë rrotull që luan të me top? Po, po, akoma. Akoma luan? Akoma, po. Uh-huh. Më pëlqen shumë. Ka sportet ndryshme që më pëlqen shumë. Ke shoqe të ngushta? Po, kam. Por për çfarë fleti me shoqe të ngushta? Dua ta kuptoje. Kuptojnë atë botën tënde për shkakun? Më kanë pyetur shumë shpesh, për shumë sajrë vinë nga kampionat, duan në din komplet për ditën, për ditët që kam kaluar, si më kësim ka shkuar gara, duan dhe një kam në dhe super tu se shumë. Por ato, din të luajnë sha? Në të vërtet? Din, din. Din, duan thë nuk meren kështu si hobi, se nuk e kanë qefë, si të. Hmm. Po, për ditër, din. Po muzika jote e preferuar? Këti një muzikë preferuar? Po, zhaneri pop. Pëlqen shumë. Te popi? Po. Ke ndonjë këngëtar të preferuar? Ndonjë këngëtar të preferuar?
Personi parë që merë din mëndje, për shumë është Dua Lipa. Aha. Që ka disa këngë që më pëlqejnë shumë, po ka dhe shumë këngëtarë të tjerë. Po të kanë thënë që ngjan pak me Dua Lipën? Më kanë thënë shumë shpesh. Ta kanë thënë shumë shpesh, po. E shikon? Ja, mund të takosh një ditë Dua Lipën për shumë. Shpresoj. Ti mund t'jesh Dua Lipa e shahot. Kudo? Po kundërshtar të preferuar, ke? Ose një tip kundërshtar të preferuar, ke? Jo, nuk. Nuk është se ka. Mendon ti se çfarë është duke menduar kundërshtari ndonjëherë? Po, është një pjesë shumë e rëndësishme e lojës shahut, kur bën kundërshtar një lëvizje. Gjëja më kryesore nuk është vetëm që ti të bësh një lëvizje që kërkosh diçka, por është edhe të kuptosh pse e bëri kundërshtari atë lëvizje. Duhet futesh thellë edhe në psikologji. Sa lëvizje para shkon ti? Po, mund të shkoj, maksimumi mund të kem shkuar deri në 10. 10 lëvizje përpara? Po, po. Pra, edhe të tua dhe të kundërshtarit? Po. Edhe madje loja më e bukur që kam bërë, ta përmend edhe këtë, është një lojë që kam bërë në një kampionat evropian. Edhe aty arrita të marr çmimin si loja më e bukur e kampionatit, se sakrifikova mbretëreshën edhe e kam bërë mat me një 8 lëvizje më vonë. Edhe ishte plani shumë i bukur. Se mënyra se si shkova deri aty, edhe ishte një lojë që ma ka dhënë personalisht certifikat, presidenti i federatës Europiane të shahut, si loja me e bukur. Kur ti thua që e sakrifikove mbretëreshën dhe bëre matë 8 lëvizje më pas, ti kishe menduar të 8 lëvizje që do vinin më po, pas? Po, isha shumë e sigurt, se të falësh mbretëreshën nuk është gjë e vogël, se po nuk punoj, pas të e humb lojën. Po, po kundërshtari bëri të gjitha lëvizje që ti mendoje? Po, se ishin lëvizje të detyruara. Ishin lëvizje të detyruara? Po. Ka menduar edhe, kishte edhe shumë opsione. Në fund, po unë e kisha menduar që dhe e bëja matë si do qarë do lëvizis që të bënte. Friksohesh në njëherë në një lojë shahut? Ka momente, për shumë, kur mund të anjës lojën shumë njërë, i thëmë të janë momente në të qia, kur unë anjës lojën mirë, edhe pas e shofë që po më rëshet loja nga dora. Edhe aty stresohem, nuk e dim kap, angst. Po me gurët flet? Ta shi... zakonisht e mendoj si me vetëm, për shembull. Ku do ta çoj këtë gurin e kështu? Të flasësh për shumë me mbretëreshën. A mendon ti për shumë ndonjë që flet futesh... me mbretëreshën? Po, ashtu e mendoj, sepse për të fituar një rishall duhet të futesh shumë thellë. Edhe të futesh shumë thellë, do të thonë që të mendosh sikur je ti pjesë, do të thonë sikur je ti një gur. Ti e ke menduar vetëm si ti je një gur? Po, që pas Sulman. Mendojnë njerëzit ndonjëherë që ti je shumë ndryshe nga tjerët. Në këtë sport, po. Kam dhe një rutinë të ndryshme, sepse kohën e lirë e harxoj duke o marrë seriozisht me shahë. Që në këtë aspekt, po, jam. Ke koti për shumë për të shkuar edhe në një ditë lindje, për të shkuar edhe në një fest? A, kam kohë për t'i bërë, po janë shumë të limituara. Për shumë mund të shkoj rallë. Kam kohë rallë për t'i bërë, do më thënë, këshu loj qefesh. Se shumicën e kohës e kam mësime dhe shahë. Po mjeshtra të mëdhenj flas mësuesie në shah. Ke takuar ndonjëherë? Po, po, kam takuar. Ke folur me ta? Po. Kam pasur edhe trajner. Aha. Edhe trajner nga ka qenë? Atëherë, një nga rastet me një nga njerëz, me një nga personat më legjendar që kam bërë trajnim, ka qenë një nga Izraeli, që Boris Gelfand, edhe është një nga mjeshtrat më legjendar të shahut. Edhe kam bërë shërbime në ato për 5 ditë, edhe me disa fëmijë të tjerë në një kampionat që u bë në Gjermani, që fitova unë aty. Edhe ishte shumë bukur që të takoja. Edhe kam mbajtur, domethënë, kontakt, sepse ai më ka thënë mua që jam shumë e mirë edhe kam shumë permisa për të arritur titull të mëdhej kur drita. Edhe madje kam takuar edhe një vit më vonë që erdhi në një kampionat dhe më mbante mend edhe u përshëndeta. Mbante mend? Po. Edhe është gjë e madhe, se sa njerëz ka takuar ai, edhe më ka mbajtur mend. Po nëse ti bëhesh kampione bote, kur ndodh kampionati i botës? Tani kampionati i botës bëhet për vit. Janë në disa mënyra të ndryshme, në disa formate. Te këto rrimve, përveç kampionatit botëror që është me bëhet 100 ca veta, që mund shkoj shumë, është edhe një format i ri që e kam fituar unë, një botëror. Që u bë me kualifikim, pra ishin rreth 170-180 veta, vajza edhe djem,
bashk u bën internet kjo. Mm-hmm. 20 më të mirë të kualifikuan për një fazë tjetër. Edhe në atë fazë, vajzat dhe djemët u ndan bashk dhe nga 20, 6 më të mirët shkuan në kampionat botëror të ndar. Mm-hmm. Në Gjermani, edhe nga 6 vajza fitova kampionatin. Po kjo nuk është quajtur tamam kampionat, kampionat botëror. Mm-hmm. Po në vetvete është kampionat botëror. Jo, kampionat. Është thjesht format i ri që njerëzit nuk janë njohur, po shpresoj që në të ardhmen të bëhet i rëndësishëm. Dhe nëse do ketë një histori, unë jam fituese e parë për femra. Atë. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Po deri u 14 ishte mm-hmm. aty. Kampionati i radhës ku ti do shkosh? Ku është? Nuk kam një plan për momentin. Mm-hmm. Shpresoj të shkoj në një kampionat evropian ose botëror në fund të vitit. Në fund të vitit bëhet. Po, që të kem një përgatitje të mirë. Patjetër. Edhe në fakt unë të uroj shumë sukses. Faleminderit. Vetëm fitore që të kesh. Po. Edhe të kemi edhe në një emër sa më të lartë në fakt në shah. Faleminderit. Falenderoj shumë. E mbyllim atëherë këtë intervistë me Claire në Real People. Më ka shijuar shumë. Kjo është mbretëresha. Me mbretëreshën urojmë që të jetë mbretëresha patjetër e kampionateve. Edhe ta çoj lart flamurin shqiptar, pse jo edhe në shah. Një sport që për të thënë vërtetën nuk e kemi menduar asnjëherë që do të futeshim në histori, por ja që Claire na bëri pjesë të historisë europiane, ballkanase edhe botërore, sigurisht me gjitha. Kështu që takohemi çfarë që vjen përsëri gjithmirë. Për të mos humbur asnjë prej intervistave në Real People, bëni subscribe në kanalin e Euronews Albania.